Tani. Përshëndetje. Përshëndetje Bledar, përshëndetje shikues të dritare.net. Jemi këtu me Bledarin, i cili do na shpjegoj shumë gjëra interesante. Sot unë kam parë paraprakisht kemi bërë një bisedë dhe unë jam ndar i mahnitur realisht nga gjithë puna që ka bërë Bledari gjatë kësaj kohe. Bledar, mund na shpjegosh fillimisht çfarë është platforma Mësosh Shqip? Po, pa tjetër, falinderit nga pare për këtë interviste, të mundohemi që të shpjegojmë me aj sa kemi mundësi, se qëfar kemi bërë për këtë platformë që ne kemi quajtur Mëso Shqip. Platforma është një mjetë që është në shërbim të mësimbërjes, është në shërbim të mësuesve, është në shërbim të nxënësve, për të patur një kontakt në përmjet internetit, pra në përmjet në real time, dhe kemë kontakt për procesin e mësimbërjes pas një shkëputje edhe pse janë në përshpia. Platforma është, me pak lafe, është Learning Management System, pra LMS, që lejon mësusin edhe nxënësin të ndjekin të bëjnë procesin e mësimit pas shkëputje. Unë në këto momente që po flasim, po mundohem të prezentoj edhe një prezentim të shkurtër. Para se me fillu tek prezentimi që ta kemi qartë, do më thonë që nga koha kur nisi koronavirusi në vendin tonë, mund ta themi që nga data 9 mars, të gjithë jemi izoluar dhe ka filluar jashtë quajtur i mësim online. Atëherë, platforma jote ka qenë para kësaj gjëje apo atere, kur kërkoj ndjes. Faktikisht, ne kemi një periudhë të gjatë që po punojmë në këtë projekt, projektin e mësimit online. Ideja ka lindur përmes një grup shokësh mish, që i quajmë dhe unë i quaj vëllezër, edhe ne kemi diskutuar si mund të lejonim ose si mund të ndihmonim në procesin e mësimbërjes për mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët e emigrantëve që jetojnë, pra për diasporën që jeton jashtë Trojeve të Shqipërisë. Në mënyrë të tillë që këta fëmijë të kenë mundësinë të mësojnë gjuhën shqipe, historinë apo gjeografinë, pra të mos humbin identitetin kombëtar. Duke qenë se identiteti nuk shitet, pra identiteti është e lidhur me gjuhën, atëherë ne e kemi menduar që duke ofruar këtë platformë në për këta fëmijë falas, ata të kenë mundësinë që të mësojnë këtë gjuhën tonë të dashur shqipe. Ky ishte koncepti, ky ishte qëllimi dhe për këtë arsye ne kemi punuar intensivisht, do të thonë kam punuar intensivisht për sa i përket ngritjes së platforme. Kjo është një platformë, një projekt që ne kemi nisur në 2014 faktikisht, e kemi prezantuar edhe ministrin në asaj kohe të arsimit zonjën Lindita. U pëlqye, por ngeli në gjithmonë në kuadër të një nisme dhe nuk u konkretizua kur. Në kushtet e sotme, duke qenë se ne e menduam që vështirësit e janë të shumta për sa i përket procesit mësimbërjes për fëmijët e emigrantëve, atëherë u ofruam që thamë ok, do ngrejmë këtë platformë, të cilën ne kishim dizenjuar që në 2014 thash, edhe kemi një periudhë goxha të madhe, relativisht pa ndërprerje 6-7 muaj që e sollëm në pozicionin në kushtet që është sot. Qëlloi e parashikuar që do vihet ai zotimi. Rastësia solli dhe na solli edhe këtë koronavirusin që nuk është se është një kënaqësi e madhe, por gjithsesi në këtë kuadër po shohim shumë gjëra. Normalisht filloi duke u fol për procesin e mësimit online. Ndoshta shumë mësues në mënyrë didakte, në mënyrë private, kanë provuar platforma të ndryshme të cilët webi ofron. Por ne nuk po themi se kemi bërë në një çudi, se kemi bërë një shpike, por kemi e munduar që të bashkojmë shumë tule, shumë plugins ose mund të quhet module shtesë, pra kemi krijuar një paketë all inclusive. Çdo gjë brenda. Për mua si gazetar që kam parë për të parë, është tamam një shpike e cila duhet vlerësuar, sepse në kushtet që jemi nuk kemi pse
të marrin platforma të shpikura nga lloj-lloj njerëzish në mbar botën, duke pasur një shqiptar i cili të sjell diçka krejt shqip, krejt autentike nëse mund ta themi, dhe shumë praktike. Tani le të marrim ca role. Ti je mësuesi, un jam nxënësi për të hyrë më tepër në temë. Si t'ja nisim? Platforma është ende, domethënë platforma në vetvete ka një emër, quhet, ne kemi quajtur mësojntore.mësoshqip.net. Unë tani do të ndaj pak ekranin tim, se në përmjet platformës nuk bëjmë shumë gjëra, shumë çuditëra. Le t'ja nisim. Këto momente ju jeni duke parë dritaren e platformës. Pra kjo është website i qëndrori i platformës, ku është mësojntore.mësoshqip.net. Në këtë, kjo është platforma në të cilën i është përfshirë çdo gjë. Deri në menaxhimin e një institucioni që mund të jetë shkollor, sikundër mund të jetë edhe procesi i ngritjes së lëndëve, krijimit të klasave, regjistrimit nxënësve, mësuesit të përgatisin lëndën mësimore, të përgatisin, pra të shtojnë kapitujt, të shtojnë mësimin, të shtojnë shumë gjëra në këtë, dhe nxënësit kanë aksesin dhe të futen dhe të studiojnë. Dhe në sipas orareve të caktuara që mësuesi ka në ka dhënë për planin ditor, orët ditore të mësimit, ato mund të futen në klasën virtuale siç jemi duke bërë ne tani në këto momente. Kjo është quajtur mësojntore.mësoshqip.net. Tani në kushtet e sotme, un arrita të kuptoj dy gjëra. Domethënë shumë njerëz kanë arritur të shkojnë për të bërë mësimin, përdorin ca Google Classroom, ca përdorin Zoom-in apo ku e diun e tjetër. Nuk duhet bëj asnjë lloj gjykimi, nuk jam këtu për të parë se kush ka bërë më mirë, kush ka bërë më keq, unë po mundohem të ofrojmë atë që ne kemi bërë dhe që është më e mira, domethënë që është falas. Ne sot nuk po japim, nuk po kërkojmë asnjë lloj vlere monetare sepse duke pasur parasysh Mo falë, po këtë produkt të ndin ti po e falas? Këtë momente, po ja, po sinqerisht jemi duke dhe në falas, është gjithë përdorimi është falas, sepse e thash dhe pak më parë, është ngritur për fëmijët e diasporës, është ngritur për të pasur, për të mos humbur identitetin kombëtar, dhe unë identitetin kombëtar nuk e vë me lek, nuk e paguj. E kam, është gjëja më e shenjtë që ne kemi. Kështu që ne duhet patjetër që të ndihmojmë më sa kemi mundësi që këto fëmijë të mos humbin identitetin kombëtar, po të mësohen të mësojnë gjuhën e ëmbël dhe të dashur shqipe dhe të mësojnë dhe çfarë është historia dhe kush është historia e vendit tonë dhe në cilën ato kanë përjardhjen. Kjo ishte qëllimi dhe për këtë po insistojmë për këtë platformë. Por në fakt që të ndërpres, por janë disa gjëra, janë shumë gjëra teknike që duhet t'i anashkalojmë edhe për shkak të atyre që po na ndjekin që ndoshta nuk është e kuptojnë fort. Unë dua konkretisht të hyj në klasë edhe tek Okej. Mësojntoria, më fal. Mësojntoria është tash ishte procesi plot i mësimbërjes. Në kushtet e sotme ne e ndam platformën në dy deg, pra është o futesh brenda në klasë edhe je totalisht, pra futesh në platformë dhe aty brenda i ke të gjitha, ose mund të shkosh edhe të regjistrosh vetëm për procesin e mësim klasës virtuale në video.mësoshqip.net. Kjo është platforma e klasës virtuale. Pra vetëm video, këtë që jemi duke bërë ne tashin këto momente. Pra këtu mund të regjistrohesh dhe mund të regjistrohesh nëse ke një account Google apo nëse ke account të Microsoftit ose mund vendosësh emailin, emrin në template, fjalkalimin dhe konfirmosh që je domethënë një person dhe këtu regjistrohesh. Pas sistemi gjeneron automatikisht emailet për kace për kontrollin e verifikimin e emailit dhe si administratori i sistemit ne aprovojmë që ju të krijoni klasën tuaj siç jemi në këto momente që un kam klasën në të cilën ne po zhvillojmë këtë seancë mësimore ose këtë seancë këtë intervistë. Ndërsa në qofse je interesuar për të bërë procesin e plot të mësimit, atëherë futesh në platformë si në regjistrohesh në platformë. Moduli regjistrimit është në faqen e parë të platformës, kemi bërë një link, kemi një link për të regjistruar. Mjafton që të klikosh në këtë link të del
moduli i formë i regjistrimit, të cilën pyet që në fillim thotë çfarë je, çfarë kërkon të bësh në këtë lloj platforme. Duhet të ndjek një lëndë pra dhe një nxënës apo të jap një mësim që është një mësues. Pasi plotëson gjithë informacionet për kacet të cilat forma kërkon, ke mundësinë që të aktivizosh edhe funksionet e një notifikimit me email për proceset të ndryshme që ka në platformë. Mund të specifikosh adresën apo dhe vend adresa dhe automatikisht është e lidhur me Google API, që në momentin që shkruan adresën automatikisht sistemi nxjerr dhe gjeneron dhe vendodhin në geopozit, domethënë vendodhen nëpërmjet Google API-t. Në momentin që regjistrohesh, normalisht janë termat dhe kushtet të cilat të duan në aprovuar, atëherë në këtë moment sistemi të gjeneron një email dhe është gjithmonë pranë ana administratorit të sistemit që do të aprovoj llogarinë që je apo si je për të aprovuar domethënë në platformë. E zemi që ne u futëm në platformë dhe unë po futëm tani si një mësues. Ja, konkretisht unë nga që e kam duhet pranoj termat dhe kushtet, i pranova termat dhe kushtet, se kisha ishte në fazën, jemi në fazën e përmirësimit të platformës dita ditës duke shtu funksione edhe gjëra të reja, ndoshta. Atëherë, këtu unë jam në llogarinë time. Llogaria ime është shumë e thjeshtë, është konceptuar si një Facebook, si një platformë që i ke edhe emailit, ke edhe mesazhet, edhe njoftimet, edhe kalendarin, çdo gjë, pra që un kam gjithë aktivitetin tim, un e kam në këtë faqe. Un këtu mund të krijoj, mund të bëj gjitha gjërat që i mësuar ti bëjmë në për forma të ndryshme apo në për sisteme të ndryshme. Këtu mund të kontrolloj si kam postën që posta që më ka ardhur, nëse un kam dërguar, domthonë emailin që kam dërguar apo ide emailin që po që më kanë ardhur. Nga gjitha këto jam në mund të shoh faqen kryesore, pra mund të editoj profilin tim, të shtoj informacionet ekstra, qoftë kam informacione që mund bëj, jam në rrjetin social ku mund të shkoj edhe të krijoj kërkoj ftesa për mësues të tjerë apo për nxënës të tjerë. Pra këtu kam gjithë historinë, kam në veprimtari të gjërë për sa i përket komunikimit edhe njoftimit që unë të bëj me nxënësit apo me përmjet nxënësve dhe nxënësve apo me përmjet nxënësve dhe mësuesve. Në këtë lëndë kemi edhe katalogun e lëndëve të cilat janë aktualisht aktive në platformë. Por ajo që më intereson mua si mësues, unë kam lëndët e mia dhe kush janë lëndët e mia. Në këtë moment unë kam krijuar një lëndë që e kam quajtur trajnimi i mësuesit, sepse më interesonte që këtë informacion pra ta bëj share, ta ndaj me mësuesit që si ata ta dinë se çfarë kanë, në çfarë mjeti kanë në dispozicion dhe si mund të përdorin sa më mirë për procesin e tyre të mësimbërjes me nxënësit apo me klasat që ato kanë. Kam ditarin tim, siç e thash pak më parë, ku unë në këto momente mund të vendos, pra mund të shkruaj gjithë aktivitetet e mia që i kam për ditë, për orë, për momentin e caktuar, mund të bëj importe apo eksporte nga programet të tjera, ndërkohë shoh dhe progresin që kam për lëndën time, në mënyrë automatike unë këtu kontrolloj se si më hecën, se si më ka shkuar procesi i lëndës, që unë kam. Dhe automatikisht unë mund të futem në lëndën time me parë se çfarë kam, si e kam dizenjuar ose çfarë mund të bëj unë nëpërmjet kësaj platforme për të pasuruar sa më shumë procesin e mësimbërjes me lëndën që unë kam. Që në start, që në hyrje, është e mundur që unë të bëj një hyrje, pra hyrje prezantuese për lëndën, që unë mund të shtoj një video, siç kam shtuar në këto momente, mund të shtoj një tekst, mund të shtoj një flash apo një animacion, mund të krijoj një lidhje interneti, pra në procesin që unë
në procesin në hyrje, pra në mjetin e hyrjes lëndës, që është e dukshme për të gjithë nxënësit dhe kushdo që futet në platformë në lëndën time, un kam të aktivizuar këtë mjet, i cili është një mjet që mund të shkruaj për të Word, mund të marrim, mund të importoj nga një, mund ta importoj nga Wordi një dokument, mund marr një fail HTML, mund të shtoj një fotografi, një link, një video siç kam bërë në këto momente. Pra kam një mori funksionesh për ta pasuruar hyrjen e lëndës. Që lëndën nxënësit ta kenë sa më të thjeshtë edhe të këndshme këtë procesin mësim bërjes për këtë lëndë të caktuar. Në momentin pasi e prezantova hyrjen, unë si mësues kam veglat e mia, dhe këto janë veglat të cilat janë të ndara, cilat janë vegla i kam në dispozicionin tim unë, çfarë janë të përbashkëta me nxënësit që bën shpërndarje me nxënësit, dhe kush janë veglat administrative të cilat unë i kam për ta pasuruar apo për ta siguruar lëndën, pra i materialin që unë kam vendosur në lëndë, mos më, si them, ta pasuroj atë shtoj cilësime apo ti heq funksione të ndryshme që platforma më jep në dispozicion. Kërkoj ndjesë për komunikimin, se jam pak edhe është edhe emocioni në momentet e caktuara në punë. Jo, pa merak, of course, sigurisht. Tani, në pjesën e sipër më thash kemi syllabusin e lëndës, ku unë si mësues mund të bëj përshkrimin e lëndës, mund të jap objektivat, mund të jap metodologjinë, mund të jap gjithë ato informacione që kërkon për të dhënë lëndën. Për t'i dhënë informacion lëndës. Pra. Kam dokumentat, pra në këtë lëndë unë, në këtë folder unë mund të shtoj, pra gjithë dokumentat që shtohen mund mbledhen në këtë si them, fal se. Se qelloj që bëra një gabim unë. Pra mund të në procesin e dokumentave më dalin gjitha, pra çdo material që un mbledh, un shtoj apo nxënësit shtojnë etj. Klasifikohen sipas një strukture të caktuar që un e ngrej për lëndën, mos më regjistrohen, pra ngarkohen tek folderi i dokumentave. Pra është si një Dropbox i brendshëm që ne kemi quajtur, ka dhe këtu në nxënësit e kemi të quajtur si Dropbox, ku ata mund të shtojnë pra dhe të marrin informacione dhe shtojnë informacione. Ajo që është shumë e rëndësishme është që mësuesi ka strukturën e burimit të lëndës, pra te burimi i lëndës ai krijon strukturën e lëndës, pra krijon kapitull, krijon për të, si them, seancë të caktuara për lëndën dhe aty e pasuron atë lëndë të cilën atë orë mësimi ose atë kapitull që ai do të shpjegojë. Për ta lidhur gjitha këto funksionet e tjera që shohim, referencat, testet apo dhe detyrat, janë të lidhura me burimin e lëndës në mënyrë automatike. Do t'i shikojmë pak më tutje. Por këto janë në shërbim pra të lëndës, në cilat në mësuesi për një orë të caktuar mund t'i japë informacionet ndryshme nxënësit për nga burimet e jashme, nga interneti, nëpërmjet, më thon, linkeve të caktuara, të cilat nxënësit për atë temë të caktuar që mos humbin kohën duke bërë kërkime në Google dhe të marrin informacione ndoshta dhe kontradiktore ose jo të sakta për sa i përket asaj që mësuesi kërkon nga ky burim i lëndës, nga ky lëndë, atëherë mësuesi çfarë bën? E këtë informacion, këto linje ai i regjistron në lëndë dhe nxënësit e dinë që për këtë orë mësimi, për këtë kapitull ose për këtë seancë mësimore, un kam këto dhe këto informacione shtesë që mësuesi më ka të sigurt, na domethën praktikisht. Është shumë e sigurt patjetër. Kam mundësinë e testeve që të bëj testet përkase, pra edhe të shikojmë edhe çikun tutje, vlerësimet, mund të krijoj fjalorë të përcaktuar, fjalorë pra për këtë lëndë, kam regjistrin e pjesëmarrëve, kam dhe progresin që ai ka që kanë bërë nxënësit për lëndën. Po ta shohim te burimi i lëndës, strukturën se si është ndarë, un kam bërë këto, kam krijuar kapitullin e parë, jam duke bërë sa teste për edhe efekt për ta pasuruar, për të bërë treguar çfarë disa funksione se si funksionon, pra për t'i treguar mësuesve se çfarë mund të bëjnë këto me këtë platformë.
Atëre, në panelin që unë krijoj, pra në momentin që unë krijoj një orë, pra një lëndë, një lëndë të caktuar, në këtë rast për shembull kam thënë informacioni bazë në platformën, automatikisht kam opsionet e mia për opsionet e autorit i kam quajtur, ku unë mund të bëj të ndryshoj përmbajtjen, të bëj të jap cilësimet, ta fshe, ta bëj aktive mos ta ose ta disaktivizoj këtë për nxënësit. Mund ta bëj ta publikoj, pra nëse unë e publikoj ky informacion bëhet i dukshëm në panelin e nxënësve, edhe domethënë mund të krijoj të jap mundësinë që ti duhet të mund ta shikosh disa herë këtë lloj, pra të ndjekësh këtë procesor mësimi shumë herë, shumë pra të në fakt se nuk di si më ta shprej më mirë, më qartë, pra në qoftë se ti duhet të kalosh orën e parë, ose si themu dy kapitullin e parë, pasaj të kalosh të dytë dhe treta, jo, unë dhe përthën duhet marrosh jetë parën, pasaj dytin, pasaj tretin. Unë them, okej, okay, mund të edhe ta, si të ta bëjt ciklike, për që dhe më thënë ti kalosh jetë, ti pak nga gjitha, por duhet i kalosh, sepse unë e kontrolohet. Pra, mësuet si nuk e kalon do të nga klasa një nëzënës, nësa e nuk e lezon kapitullin e parë. Në qoftë se ai nuk i ka ndjekur gjithë detyrat, në qoftë se ai nuk e bën gjithë proceset e saj. Po shumë e çfarë. Kto janë, kjo është mënyra se si i prezantohet nxënësit. Pra aktualisht unë kam paraqitur si i përmbledhur në një, pra gjithë informacioni është në një dritare. Çfarëdo gjë unë shtoj këtu, unë nxënësit ja tregoj një dritare, do shikojmë pak më tutje se si është. Dhe këto janë funksionet e tjera që mund të bëj kopjen e kësaj lëndë dhe mund ta eksportoj në pra SCORM është një modul që i që përdoret për sharing, për të bërë, si them, shkëmbim të informacioneve të objekteve mësimore, quhet SCORM, pikërisht për këtë arsye, se është sharing object learning management. Edhe në këtë arsye ti mund ta eksportosh këtë lloj lënde dhe ta ngarkosh në një sistem tjetër. Nuk kjo është koncepti. Pra gjitha këto funksione mësuesi i ka. Po të shkojmë te cilësimet paraprake të kësaj të këtij nxënësi, unë them që kjo ormësimi mund ta klasifikoj në një kategori, nëse unë nuk e kam të kategorinë, mund ta shtoj një kategori. Pra, mund ta personalizoj akoma më tutje gjithë informacionin që ka gjithë pra lëndën, pra mund t'i shtoj akoma më tepër informacione shtesë. Kjo është mënyra se si do i dalin nxënësit, pra korniza e përmbajtjes që mund të edhe ta fshe ose edhe ta bëj të dukshme. Mund t'i jap parakushtin, unë i them, në qoftë se, dhe më thënë është që nuk mund të kalosh dhe, si parakusht, pra duhet të plotësoj 100% kapitullit, pra duhet të kalosh 100% kapitullit parë që t'i shkosh të kapitullit dytë. Ose në qoftë se lejnë nuk pas një parakusht, atëherë automatikisht do të ta jesh i lirë të bëj si të doj. Ka mundësin që këtë orë mund të aktivizoj orën e fillimit për publikimin e kësaj lënde, pra kur e filloj dhe në qaore. Mund të them orën e përfundimit, mund të, pra që kjo lëndë mbaron me datën, pra fillon sot dhe mbaron mas kësaj kaj ditësh dhe në këtë orë. Mund të lejoj që të nxënësit të regjistrohen vetë në këtë orë, në këtë orë mësimi. Ose mund të bëj sekretaria në këtë rast ose procesi i mësu, mund të bëj dhe vetë mësusi. Dhe mund të personalizoj, pra mund të vendos fotot saktuara, pra mund të jap informacione grafike, informacione shtesë, pra mund të pasuroj lëndën, pra prezentimin e lëndës si mas dëshirë si ka mësusi. Mund të shtoj edhe zë, kur e prezentoj këtë lëndë, pra jam në fazën e prezentimit lëndës, jam në fazën e dhënjes komandës fillestare, pra çfarë kemi, çfarë do të prezantohet në këtë lëndë. Atëherë gjithë kjo fazë prezantuese, mësuesi dhe cilësimet përkatëse, nxënësi mësuesi ka mundësinë që ti rishikoj edhe ti vendosi sa herë të doj kur është në burimin e lëndës. Në momentin që unë jam në burimin e lëndës, mund krijoj struktura dhe struktura është ndarë, pra dokumentet përmbajnë zërin, përmbajnë certifikatat, përmbajnë çatin që ne kemi njëjtetin, kemi kartelat e nxënësve, pra se cili nxënës çfarë ka bërë dhe çfarë ka ngarkuar në platformë etj etj. Kemi testet, që unë mund të krijoj një test të ri për këtë orë mësimi apo për këtë kapitull apo për këtë lëndë në total. Mund të kem pra thash lidhje referencat për materialet ekstra, të bëj të shtoj detyra për këtë orë mësimi apo për këtë lëndë, të krijoj forum
Do të thotë që unë me gjithë klasën apo me grupin e nxënësve që janë të interregjistruar në këtë lëndë, unë për këtë orë mësimi mund të krijoj një forum përcaktuar, pra mund të krijoj një temë të caktuar që duhet të diskutohet në forum bashkërisht. Mund të krijoj një kapitull ose një seksion caktuar në orën e mësimit. Dhe procesi i përgatitjes lëndës fillon pikërisht me këtë ikon, duke shtuar një kapitull ose një seksion. Në momentin që unë shtoj një kapitull ose një seksion, unë kam të mundur çfarë? Të jap titullin e lëndës, në të rast po bëjmë një info pyrëse, po bëjmë bashkë një diçka, që është pjesë e informacionit mbi platformën, pra kapitullit parë, ku do të vendoset, është pas apo para pozicionin e parë. Unë them jo, pas informacionit bazë, pra kapitulli i parë ka orën e mësimit në mësimi 1. Edhe unë i them që kjo seancë hyrëse është pas informacionit të parë, edhe e ruaj për shembull në këtë moment, pra e ndava orën e mësimit, kapitullin në disa seksione. Edhe për secilin seksion u mund të shtoj informacionin përkatëse. Dhe çfarë mund të bëj? Mund të ngarkoj, pra mund të ndryshoj, mund të bëj edhe në këtë moment e ka mundësinë që ta shoh si parashik, si do i prezantohet nxënësit në këtë moment. Këto janë ikonat që kam të ndarë. Por unë duhet ta pasuroj këtë temë, të cilën unë sapo e krijova. Dhe mund ta krijoj nëpërmjet funksioneve që ka vetë platforma. Vetëm diçka, nuk dua që të shpjegojmë çdo ikon, sepse ti ke pafund ikona. E di, po vetëm thjesht kjo është shumë e komplikuar, shumë e rëndësishme po na ndjekin. Më fal që të ndërpres, por kjo është shumë e rëndësishme sepse kanë disa elementë këtu që dua t'ia bëj të qartë mësuesve çfarë. Deri tani mësuesit janë duke u lodhur, duke bërë materialet në PowerPoint, janë duke u lodhur, duke bërë materiale në Word, duke konvertuar ata, pastaj nga këto materiale do t'i kalojnë do t'i ngarkojnë në një platformë caktuar që nxënësit i lexojnë. Nuk kemo nevojë me këtë të shkruash në Word, sepse Word-in ja ku e ke, këtu mund të shkruash dokumentin edhe mund të klasifikosh informacionin si e don ti. Mund të marrësh modulet e PowerPoint edhe modelet e caktuara që ti mund t'i shtosh edhe mund ta krijosh pra vetë failin në PowerPoint në këtë platformë. Pra duke ndarë tani këto momente që un krijova një seancë mësimore, un automatikisht po krijoj edhe strukturën e lëndës, po krijoj edhe informacionin për lëndën. Kjo është ajo që un po mundohem të shpreh që platforma i ka funksione, pra i ka gjithë tullet e integruara. Mësuesi nuk ka më nevojë të bëj asgjë jashtë. Po futem platformë i ke gjithë ato brenda. Kja pra ke këtë mundësinë që ti të bësh një informacion, pra të shtosh informacionin ta shkruash vetë. Ose mund të shtosh një informacion, pra të shkruash një për këtë info hyrëse, unë të shkruaj materialin përkatës. Dhe në momentin që unë shkruaj materialin përkatës, dua që edhe ta shoqëroj me Z. Dhe nëse unë e shoqëroj me Z në nxënësit i del, në momentin që ai e publikoi këtë informacion për nxënësin, nxënësit i del. Edhe lënd, edhe teksti, edhe zëri profesorit, edhe mësuesi që është duke e prezantuar, pra duke ja bërë të qartë atë që të cilën si në orë mësimi, që në orë mësimi po shpjegon mësuesi, po nuk e shpjegove mësuesin, po nuk e dëgjove mësuesin, nuk thyen vesh. Kjo është edhe funksioni që ti nëpërmjet platformës mund ta bësh gjë të tillë. Ose funksioni i tretë që është ngarkon një material gati, nëse ke një material gati, merre edhe si them kaloje, pra mund të marrësh edhe zip, një folder zip të zipuar, pra të kompresuar, edhe sistemi e dekompreson vetë. Pra merr disa file njëkohësisht, një folder të caktuar e merr dhe kompreson, edhe ti i bashkangjit pastaj në orën caktuar përkatëse. Në momentin që ke bërë gjithë këto funksione, ti edhe mund ta shikosh si del nxënësit këto informacione. Edhe nxënësit i del në këtë formë, sepse unë e kam ngarkuar informacionin në këtë formë. Pra i kam thënë që për orën e mësimit, prezantimi, pra kapitulli i parë është prezantimi informacionit dhe funksioneve bazë, por kam edhe informacionin hyrës, dhe informacioni hyrës është ai që sapo krijova pak më parë. Pra në këtë po të kisha të shoqëruar dhe zërin, automatikisht tash do të fillonte edhe zëri im që nxënësi ta shikonte. Kjo është mënyra, ky është paneli se si nxënësi e mëson orën e mësimit të cilin profesori sapo e krijoi. Pra kemi këtu
gjithë funksionet çfarë po flisim pak më parë. Pra unë kam një material të cilin e kam krijuar dhe nxënësit tani është në fazën e studimit. Në momentin që unë e krijova këtë orën e mësimit dhe e publikova, pra unë thash mund të krijoj testet të caktuara. Testin mund ta krijoj të shumë fisht. Ka shumë funksione testi, mund të duke dhënë emrin, duke krijuar pra si është pa ka vetëm, testi mund ta krijosh me alternativa, me shpjegim, me pyetje, me shumë, ke shumë funksione, me mund të vendosësh me alternativa, me përgjigje të shumë fishta, me përgjigje të saktë, ti mund të japësh, mund të vendosësh edhe fotografi dhe pika të caktuara, pikat e nxehta i kam gjuetur, ku ti i thua duke shpjeguar këtë pikë, domethënë pra ta shpjegosh atë informacion që don ti. Alternativa të pafund. Si do të thotë se plotson të e ngarkon dhe mësuesi do nuk ngarkon fare këtu automatikisht të domethënë nxënësi ku futet i ka dalë ora mësimi që kam test, fillon testi, në momentin që un krijoj testin, un mund t'i them test 1. Po vendosim një. Edhe i them që dua që përgjigjet ndalin në fund të testit, pra unë jam ndërkohë duke bërë dhe vetë vlerësim, pra mund t'i them nxënësi është ka mundësi që edhe të si them të provoj veten ose mësuesi në këtë rast të bëj ka mundësi që të provimin ta ja, nëse është provim vërtet mund të stavi pa përgjigje, pra në fund fare ti kaloj përgjigje dhe vlerësimin që i don. Shfaqet si di shfaqet nxënësi në mënyrë automatike është tregon rezultatin për përgjigjet e pritura. Mund të ose mënyrë provimi mos tregon rezultatin për përgjigje, ke lloj, ke shumë funksione të ndryshme që ti mund ta fillosh që të aktivizosh orën e numër maksimal i përpjekjeve sa herë duhet provojnë këtë nxënës për të dhënë përgjigjen e saktë, 1, 2 apo shumë herë apo me numër të kufizuar, pra një pyetje sa herë ti mund të ndryshosh përgjigjen. Ose mund t'i them fillon orën tani dhe përfundon kur, edhe aktivizon orën fillimit dhe orën e mbarimit dhe nxënësit kur logohet, futet në provim, jep mund të jetë në një faqe gjithë provimi, mund të jetë në faqe të caktuara, mbaron provimin si mas orës që ka përcaktuar profesori, automatikisht mund dalë dhe përgjigja ose mund të si them mund të ketë mund t'i shkoj përgjigje në email se është profesori që ai do i korrigjoj për ato të caktuarat. Profesori këto ka një mori funksionesh dhe nuk ka më nevojë të përgatisi në një file Word, të vendosi pyetjet, të shkoj ti rivendosi në një platformë tjetër, të konfiguroj atë platformën në një mënyrë apo në një form tjetër dhe të shohim pastaj se si do dalin. Kam pa lloj raste që tani theme, dhe unë me fëmijët e mi po e shikoj këto gjëra që kanë bërë provime dhe i kanë dhënë shumë mirë dhe i ka dalë sistemi që i ka dalë gabim. Janë mënyrat sepse ndoshta nuk është konfiguruar në mënyrë të saktë nga mësuesi që ka bërë gatitur testin e provimit, por kjo edhe është më së normali sepse po përdoret një sistem i ri, për shembull Google Classroom, por që mësuesit janë duke mësuar tani. Kurse në kushtet e sotme, ne po mundohemi t'i japim një sistem që është totalisht në Shqip, edhe asistenca është online, jemi këtu gjithkohë, nuk dhe jemi pikërisht për t'i dhënë ndihmë mësuesve që nxënësit mos të shkëputen asnjë minutë nga procesi i mësimit. Në momentin, thash tani që jemi në lëndë, mësuesit mund të shkojnë lajmërimet dhe automatikisht lajmërimet i shkojnë nxënësve në postën e ardhur, pra siç e pe, i shkon me email, i shkon mund të aktivizojmë edhe SMS-t, që ti shkojmë me SMS gjithë komunikimin që bën që dërgon mësuesi, dhe në momentin që nxënësit futen kanë tabelën e tyre, un futen tani në tabelën po kaloj si nxënës, çfarë kam unë në panelin tim si nxënës. Kur un futem si nxënës, kam këto, kam videon tim e prezantuesi që më ka dhënë mësuesi që duhet ta shikoj, kam informacionet të cilat mi ka dhe përgatitur mësuesi, edhe unë duhet të bëj, kam lajmërimet si që pashikon, kam forumin që unë duhet të ndjek, kam fletoren shënimeve të mia, mund kem sondajet që folën pak më parë, kam testim, kam wikin që unë mund krejnë dokument bashkarisht, mund të ndryshëm atë dokument, ka shof vlerësimet e mia, shof progresin tim, kam regjistrën pjesëmarrë që në momentin që unë jam regjistruar si nxënës dhe hapa librin, automatikisht sistemi më ka bërë regjistrimin e pjesëmarrjes. Pra unë marr pjesë, nuk kam nevojë as të klikoj, as të çoj email, as të çoj një SMS mësuesi që po e pash ose nuk e pash. Është sistemi që e menaxhon vetë gjithë procesin dhe në fund fare mësuesi
i ka të gjitha në raportet përkatëse për sa i përket procesit të mësimbërës për këtë orë mësimi. Dhe në fund po të shikojmë kemi edhe një ikonë që është videokonferenca. Në këtë orë mësuesi ka caktuar pra në planin në programin ditor që unë sot kemi orën e mësimit në klasë virtuale në X orë të caktuar, atëherë nxënësi çfarë duhet bëj, duhet futet në klasë. Klikon në videokonferencë, ka panelin e klasës virtuale ku unë ka të regjistruar pra listën e regjistrimeve paraprake, çfarë ka ndodhur para me orët e kaluara, ai mund t'i shikoj këto në regjistrime, pra mund të shikoj orën e procesit të mësimit që ka bërë para një dite, para një jave, para x kohë, pra mund të konsultoj disa herë atë regjistrim atë orë mësimi, si kundër në këto momente ai futet në videokonferencë, futet në klasë. Në këto momente tha është sistemi që fut në mënyrë automatike, futesh në klasë. Unë tani nuk mund të bëj këto procese sepse jemi në videokonferencë dhe do shkputet zëri, kështu që unë jam duke dal nga kjo, si them, nga kjo orë mësimi që kemi tek lënda e trajnimit të mësuesit, por ishte vetëm thjesht për të treguar që automatikisht, pra, nga lënda automatikisht i futesh në klasë. Ky ishte procesi i mësimbërjes. Tha, kemi shumë gjëra në platformën e mësimbërjes që nuk janë shpjeguar akoma thash, por gjithsesi po mundohemi që ta shpjegojmë më kaq. Tani kalojmë në çfarë kemi në klasën virtuale? Çfarë mund bëjmë mësuesi në klasën virtuale? Në klasën virtuale, këtu ku jemi aktualisht ne, mësuesi ka çfarë? Ka veglat e veta. Ai ka një ikon me veprime ku mund t'i shfaqet, ku mund të fillojë të bëjë një sondazh. Automatikisht unë dua të bëj një sondazh. Do ta provojmë. Pra këto janë shumë të rëndësishme për t'i provuar. Po. Tani mund të krijoj sondazhe, mund të ngarkoj një prezantim, mund të ngarkoj një video nga YouTube-i apo nga Vimeo apo nga përmbrime të tjera për ta pasuruar orën e mësimit me nxënësin. Unë në këtë moment për shembull mund bëj një sondazh, 1 dhe 1 baraz me 2. Po, më fal, po bëj sa pyeti. Po, ndonjë apo. 1 baraz me 1.5. Mhm. 1 baraz me 3. Pra, vendosa disa opsione, edhe duke qenë se në këto momente ne të dy jemi në orën e mësimit, pra nuk kemi nxënës të tjerë. Unë e kur e publikoj, filloj publikimin e sondazhit dhe automatikisht tani në ekranin tuaj duhet të dalur një pop-up, një dritare ku ti duhet të selektosh ke 1 dhe 1 baraz me 2, 1 dhe 1 baraz me 1.5, 1 dhe 1 baraz me 3. Në këto momente pritet përgjigja. Mjafton që kur klikoni ju, automatikisht më merrni përgjigja që i saj përdorusi, nxënësi i saj ka përgatitur, ka dhënë pyetjen dhe është 1 dhe 1 baraz me 2 dhe pyetja është saktë. Pra në pyetja e parë ka 100% të rezultatit. Këto janë, si them, funksione që mësuesi i ka në kohë reale me nxënësit. Ka shënime të përbashkëta ku mund të krijojë, ka një modul që mund të shkruaj një dokument bashkarisht me përdorusin. Mjafton që të klikoni në krahun e majt tek ikoni tek shënimet e përbashkëta, do aktivizoni edhe ju këtë modul. Edhe bëjmë një provë. Pra mund të testoj. Ne jemi në krahun e majt ku të gjithë nxënësit dhe mësuesit mund të shkruajnë diçka. Po, jemi në klasën, testojmë dhe ju unë po shkruajmë, testojmë këtë funksion. Shkruaj diçka ti për shkak të momentit. Jemi në dritare.net. Jemi në dritare.net. Okej. Gjithë nxënësit opsionet e tyre. Jemi gjithë në kohë reale, jemi pra duke bërë një material, duke shkruar një informacion, këtë informacion që ne përshkruajmë dhe po përgatisim, si ju, si unë, kemi mundësinë që ta shkarkojmë. Në krahun e djathtë të modulit, jenë dy shigjeta, majtas djathtas, paralele. Import, export. Po, atë mund ta bësh export në mund ta kalosh si HTML ose si plan tekst. Dhe po ta kalosh si plan tekst, automatikisht e shkarkon si një tekst.
dokumentat e këtij e ke të ruajtur këtë informacion të cilën ju bashkë me nxënësit, pra unë bashkë me nxënësit po e pasurojmë, po e shkruajmë. Pra jemi duke marrë shënime bashkë për këtë temë diskutimi që ne jemi duke bërë tani. Kemi chatin publik të cilën ne mund të shkruajmë. Hello, përshëndetje. Pa. Edhe ju, ops, një tre, në regull, pra jemi që gjithë duke krijuar pra një bashkëveprim sa më interaktiv midis nxënësit dhe mësuesit. Në unë si mësues kam mundësi që të stopoj mikrofonin e nxënësve, pra t'i kaloj në heshtje këto nxënës, nëse po shikoj që po krijojnë zhurmë apo nuk janë të pra po prishin qetësinë si në klasë, po prishin qetësinë nxënësve përkatës. Edhe nxënësi ta riaktivizoj mikrofonin nga krahu vet sa herë që ai do të kërkoj leje me fol. Kam funksionin thash të ngarkimit të prezantimit siç e bëm pak më parë. Mund të krijojmë një ndërkohë që po ngarkohet. Pra, në këtë moment që ngarku ky prezantim, siç po shikoni ju, e keni të qartë që nxënësi është duke e ndjekur pra me një i projektohet një pikë kuqe si një projektues, pra si në projektor. Un kam mundësinë që ta zmadhoj, ta fokusoj atë që un dua të tregoj nxënësit, sikundër kem mundësinë që edhe ta zmadhoj në ekran. Ta zgjeroj apo ta bëj full screen, pra i kam gjitha këto funksione të cilat un kam mundësinë që të nxënësit ta shpjegoj më qartë pra atë material që un kam jam duke bërë në këto momente. Pra kaloj nga i faqe 1 në faqe 2, mund të shkruajmë. Ndërko, unë si mësues kam edhe veglat e mija, të cilat kam stereolapsin ku mund të shkruajmë mbi prezantim. Kam një funksion të tekstit që mund të vendos tekst, pra mund të shkruaj tekst, apo të vizatoj funksionet ndryshme që kam aty. Unë këtë mund t'ja e jap pra aktivizimin e shkrimin në siderase bardhë, në këtë rase siderase zezë në klasë, mund të aktivizoj vetestimin që unë kam aktive, por mund të aktivizoj edhe nxënësit përkatës që nxënësit të bashkëveproj pra të në dërrasën e zezë të shkruaj ose të vendosi një funksion caktuar. Unë tani po ju aktivizoj. Edhe normalisht unë kam gjyrën e kuqe si mësues dhe them, ajo që është shumë e rëndësishme është ky kapitull. Ky kapitull është shumë i rëndësishëm që ju duhet ta mësoni. Shembull, Ti ndërkohë mund të bashkëveprosh në krau tjetër edhe tua. Po. Unë kam problem të kjo fjala këtu që se kuptoj për shembull. Po. Pra jemi duke krijuar një interaktivitet të dy bashkë që çfarë do lloj gjëje që pra je në klas, nuk e di si ta shpjegoj më thjesht. Je në klas, ke lapsin, ke shkumsin, edhe dërrasën. Je duke shpjeguar e thret nxënësin dhe thua ndërkohë që je duke shpjeguar, nxënësi thotë ti jep zgjidhjen përkatëse ose ti ke mundësi që të ndërhysh për një pikë të caktuar. Këto funksione ti ke në platformë. Pra, mund të shtosh materialin, prezantime, foto, PDF, pra sistemi e konverton vetë një pjesë të mirë të fajleve. Ke aktivizimin e dërrasës bardhë. Këtë dërrasën e bardhë, mund të nxjerrësh të bardhë për ta demonstruar sa praktike që është kjo? Patjetër, ja. Mund ta shuaj një ushtrim. Patjetër, ja. Kalojmë tek dërrasa dhe vendosemi në vazën e bardhë, po. Po nuk shuaj dot këtu. Ja, një sekund, sepse është aktivizuar për... Mësuesi ma ka ndaluar mua që të shkruaj. Po.
Tashi unë jam duke shumë mouse, po do të kish me si lapsin. Dhe ju jeni duke bërë. Shumë mirë. Jeni duke bërë. Ose vendosim si kush është trekëndçi barabrinjës dua që në këtë funksion më gjesh këndin sa është këndi. Kjo është, domethënë pra jep funksione të ndryshme, je duke bërë veprime të ndryshme në si orëmësimi normale me nxënësit ku janë klas. Pra nuk ke shkruajtjen, ke një mouse të cilën mund të shkruash. Në këtë moment është mouse, por mund të jetë çfarë do, mund të jetë edhe një pen. Gjen X-in në këtë moment që ne duhet ta tjetër ta zgjidhim. Funksionet thash kemi pafund. Ajo që është shumë e rëndësishme është domun këto më thash mund ta pasuroj këtë lloj edhe duke vendosur një video. Ja, në këtë moment e them, ok. Ne duhet për këtë orëmësimin që të edhe ta çojim edhe bashkërisht këtë lloj duhet t'ja ulur zërin kësaj video për shkak po. E heqim fare. Facebook nuk e suporton dot, besoj. E heqim fare, se nuk është kjo ajo që ne intereson dhe, po ishte... Okej, okay, mund tani ta bojmë kështu që e gjithë klasa mund të ketë nevojë për 5 minuta pushim nëse mund ta themi dhe mësuesja mund t'ju dërgojë një video të bukur. Mund ketë edhe një material që e ka ngarkuar vetë sepse nuk ka sot unë për veten time, unë personalisht për të mirën e sistemit, krijova një account në YouTube ku mësoj shqip, publikon video, këto lloj videosh demonstrative për të dhënë mundësinë për të rruzve që të kuptojnë nëpërmjet shembujve praktik se si mund të funksionojë sistemi. Mm-hmm. Sot teknologji, jemi po flasim për teknologji. Një diçka të tillë mund të ketë edhe ndonjë mësues tjetër që ka krijuar ose ka video demonstruese po flasim për aspektin didaktik. Kështu që mësuesit duke pas parasysh që ka informacione të ndryshme mund t'ia tregojnë nxënësve edhe ta shikojnë bashkërisht edhe mbi këtë temë të diskutojnë se çfarë po ndodh realisht. Sikundër thash mund të krijojnë për zaka prezantimin e vet ose mund të shkruajnë një fletë bardh, mund të bëj detyrat ose mund të bëj edhe një test para prak në kohë reale me nxënësit e tij. Për sa i përket funksioneve që të tjera që ka është edhe ndarja o full screen e gjithë ekranit të mësuesit ose vetëm të një dritare të caktuar siç e pa dhe ju, që unë ishte duke treguar vetëm faqen e browserit që po shikoshin për mësimbërjen tek mësimtoria. Pra, funksione që ka platforma është gati i plot që një mësues të japi maksimumin dhe cilësinë maksimale përsa i përket procesit mësimbërjes në kushtet e një learning management system nëpërmjet internetit, pra nëpërmjet online-it. Deri në sa persona mund të mbajë kjo platformë njëkohësisht? Nuk ka limit fare. Platforma është ndërtuar edhe është mund të jetë edhe virtualizohet, mund të virtualizohet edhe mund të ndahet. Mund të krijoj që në domenin mësoshqip, si unë kam quajtur mësojntore.mësoshqip, por mund të quaj dritare.mësoshqip.net, mund të quaj shkolla1.mësoshqip.net, dhe unë gjithë të virtualizime, nuk krijoj gjë tjetër, krijoj llogaritë veçanta mbi platformën, ku dritarja ka akauntin e saj dhe është totalisht autonom, përsa i përket... Ka marrë më praktikisht, shkolla na infrashi, shkolla gjeshti, ka mundësin që unë mund t'i aktivizoj akauntin e tyre edhe automatikisht ato të futën në shkollë, si që në shkollë të tyre, dhe nuk kanë asnjë lloj interference me njerëzit e tjerë, ose me studentët e tjerë, apo me shkollave të tjera. Apo me lëndë tjera, ato mund të kryojnë strukturën si që janë në shkollë sot, pra sekretaria
pra në dokumentacionin e shkollës, siç është e ndarë sot shkolla, ashtu mund ta ndajë edhe në sistem interaktiv, në sistem online nëpërmjet mësuesitores, nëpërmjet kësaj platforme. Video është e mundur që të flasësh pa limitore. Nuk kam vendosur limite që sa do zgjasi kjo seancë mësimore, do zgjasi 1 orë apo do zgjasi 2 orë, do zgjasi 3 orë. Është në orën e kam lënë në si them, në dorën e mësuesit që ta përcaktojë ai sa do të flasë, sa do nejt, sa do i japë orën e mësimit. Mund ka orën mësimi që kanë mësues pedagog të caktuar, kanë shkuar edhe 2 orë gjysë, duke bërë mësim me nxënësit. Për sa i përket limitit të personave që mund të futen në klasë virtuale, nuk ka limit. Aktualisht janë bërë mësime edhe mbi 35 nxënës. Pasi asilloj problemi, normalisht ekranet nuk shfaqen gjitha, por nxënësit, ai që nuk i del ekrani në panelin e mësuesit, ai i shikon, mësuesin e shikon gjithë ato që po shkojmë ne tani, si nuk kemi të njëjtin ekran të dy bashkë. Por normalisht maksimumi për një grup njerëzish, për një klas, është 100 nxënës. Nëse është më shumë, mësuesi ka mundësinë t'i bëj ndarje në grupet, në nën grupe nxënësit. Edhe mund të vendosi për 45 minuta për shembull këtë orë mësimi. Klasa 1 fillon nga 1-shi te me këtë grup nxënësish, pra paralelisht ai mund të ndaj, mund të krijojë klasa për në klasa të ndara për mësime të caktuara me orë caktuar fillimin dhe marrimin e orës së mësimit. Është thash është ndërtuar në konceptin e shkollës, nuk është ndërtuar në për përdorime të tjera që hajde ta bëjmë edhe për shkollën. Ky është koncepti. Kjo është shumë mirë. Një pyetje, gjatë kësaj kohë të karantinës, a keni qenë në kontakt me Ministrinë e Arsimit dhe a ka ndonjë nismë tani më konkrete? Fatikisht unë nuk kam pas ndonjë kontakt me Ministrinë e Arsimit. Jam munduar që këto gjëra thash ti bëj nëpërmjet reklamave që kemi bërë në Facebook, edhe çfarë kemi fol, çfarë kanë shkruar disa portale për nismën e mësuesitores, është bërë, domethënë një disa shkrime më bërë tek Fast News, tek Alpe News, domethënë janë disa portale ABN-ja, janë disa portale që kanë shkruar për sa i përket mësuesitores, por nga ministria nuk është se kanë pas një kontakt. Ndoshta mund t'i dërgoj unë një email informuese, ndoshta ato se kanë iden, por në jam i bindur që ky është një mjet, për mësuesitoria është një mjet që është shumë e mirë për të integrohet në procesin e mësimit të shkollave publike në Republikën e Shqipërisë. Mm-hmm. Është një mjet që do të ndihmoj shumë procesin e mësimbërjes, jo vetëm në kushtet e sotme që jemi në karantinë, por edhe nesër që do kemi të mundur që nxënësi të shkojnë në klasë. Fare mirë, në qoftë se nxënësi mund të bëj ka mungesa, nuk shkon në klasë për arsye të ndryshme. Janë edhe zonat malore që çdo sezon në dimri e parë që bllokohen. Unë mundova që fola edhe me një mësuese që merret me fëmit e ngujuar, që pse jo bashkarisht me ata ne mund të dhe të ofrojmë këtë lloj platforme dhe ndoshta edhe me ndonjë sponsor ose një fond donacion caktuar nga kompani caktuar që mund bëjmë, domethënë të japim shërbimet përbashkëta për këto fëmijë. Ka shumë mundësi që ne mund bëjmë me këtë platformë. Thash, unë e projektova për diasporën, por për përdorimin tonë të brendshëm është akoma më i mirë edhe më i dukshëm për fëmijët tanë, sepse normalisht i lehtësojmë procesin e mësimbërjes. Vendosim rregullat e caktuara, pra informacionet janë gjithë të regjistruar aty edhe nxënësit në çfarëdo momenti kanë informacionin dhe mund ta rishikojnë informacionin, mund të përsërisin orën e mësimit që kanë bërë mësuesit. Pra ka një rikujtojnë her pas here atë që
ai e ka lexuar sot ose ka dëgjuar sot dhe më sa kohë është harron. Sikundër kemi edhe një kontroll tjetër se normalisht ne tani po diskutonin pjesën e online-it, por nëse futet në praktik ne mund të aktivizojmë dhe modulin prindëror, ku prindi mund të kontrollojë nxënën e fëmijën e vet në kohë reale, është futur në klasë, nuk është futur në klasë, është i ka i shkon një email apo i shkon një SMS. Në qoftë se ka marrë një notë dhe se kush është vlerësimi që kanë, kush janë notat që kanë dhënë. Pra, është çdo gjë në kohë reale, pra kontrolli që kanë mund të kenë prindrit me nxënë për fëmijët e tyre në rrëmjet platformës mund ta bëjnë çfarë do të momenti. Nuk është kjo, këto janë funksione të cilat thash mundova të shpjegoj, aj pak, aj sa kisha mundësi, jam i bindur që nuk është se i kam prekur gjitha, e ka shumë, shumë opcionet të tjera. Por që logika është e tillë, që ti në këtë platform mund të bësh të gjithë procesin e mësimbërës me cilësi, dhe me një kontrol, duke pasur nën parasyve, pra nuk mund bësh, nuk ke nevojë të bësh asgjë sepse sistemi vet që t'i jep gjitha statistikat për kace. Sa përqind ka studiuar nxënësi këtë orë mësimi, sa përqind ky nxënës e ka përfunduar, se ka përfunduar këtë orë mësimi, apo në testet që ti mund të bësh, në detyrat që ti i japësh në mënyrë në forumin, pra duke parë komunikimin midis njëri tjetrit se si e japin një zgjidhje këtij problemi caktuar që ti ke ngritur edhe kështu me radhë. Pra, funksionet janë të pafund. Gëdar, unë të falendroj shumë nësa po kemi bërë 56 minuta. Jo, të garantoj vetëm i diçka. Unë të rrim edhe deri nesër mes, nuk ka asnjë lloj problemi nga platforma, por unë të falendroj për kohën që ju në dedikuat. Faleminderit ty, Bledar, edhe shifemi në herë të tjera. Faleminderit disa, faleminderit shumë. Dhe ju përshëndes dhe urime. Faleminderit.